projekti jon ka disa aktivitete, po kjo është një ndër aktivitetet që ne kemi zhvillu në bazë të disa analizave tona paraprake, ku e kemi pa që ndërmarjet në Kosovë, sidomos ndërmarjet e mikro dhe ato të vogla, kanë nevoj për një edukim specifik financiar. Kjo është workshopi ose trajnimi jonë i parë, ne do t'imbajnë edhe 4 të tjera në 4 qytete të tjera të Kosovës, dhe varsësisht prej mësimeve ose përvojave cilat i kemi, do të vazhdojmë edhe tutje, qoftë në kuadrë këti projekti ose ndo një iniciative tjetër të organizojmë workshopet të këtila. Vlen të përmendet, pra që kjo workshop organizohet në kuadrë të platformës biznesim, këto që po e shenjë është platforma biznesim e cila është një vegjel e rëndësishme e Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë, respektivisht Agjensisë Kjesa. Projekti jonë si pjesë të aktiviteteve e ka dhe pasurimin me veglat të tjera të kësaj platforme. Ne kemi pas një interesim jashtëzakonisht madh, dikurët 90 persona kanë aplikuar në një formë për këtë tjenë pjesë e sotshme. Disa prej juve cilët keni aplikuar më spari i kemi të pranishëm, disa i kemi në përmjet Zoomit duke na përcjellë. Kur jemi të rëndësia pasqyrave financiare, për ata cilët nuk janë ekonomist, e pasqyrat financiare janë disa raporte të standardizuara, të cilat i ndërtojnë ndërmarrit, sidomos ndërmarrit të mëdha, të cilat ju shërbejnë si informacion financiar atyre, por shërbejnë edhe si janë obligime ligjore, janë obligim ligjor për të përgatitur ato të cilat kërkohen nga ana në shumicën e vendeve nga ana e shtetit. Për kënd janë të rëndësishme këto dhe kush janë përdorësit e pasqyrave financiare? Është një numër i madh i përdorësve të pasqyrave financiare. Nuk do të ndalim të gjithë prej tyre. Një prej tyre janë menaxherët e kompanisë, pronarët, aksionarët, furnitorët, klientët, kreditorët e tjerë. Por besoj që një numër i madh i juve këtu si ndërmarrës janë ndërmarrës të ndërmarrjeve të vogla, ku pronarët janë edhe vetë menaxherët. Pse janë të rëndësishme për menaxherët e kompanisë e pasqyrat financiare? Pasqyrat financiare janë të rëndësishme për shkak se shërbejnë si informacion. Marrja e vendimeve bazohet në informacion. Prandaj, pasqyrat financiare japin informata tepër të rëndësishme për gjendjen financiare, për rezultatin financiar dhe për kapitalin e pronarit të ndërmarrës. Kujt i shkon ai kapital i cili akumulohet në atë ndërmarrje? Pse janë të rëndësishme për aksionar? Mund të jetë dikush pronar e ka një pjesë të aksioneve, ka ble aksionet, po jo do e mos është i lidhur në menaxhimin e ndërmarrjes. Jo do e mos ka qasje ndërmarrjes dhe jo do e mos është ankuar të merret ndërmarrje. Është një aksionar i ka ble aksionet dhe pse do të interesante kthi? Ka dy arsye. E para, intereson për dividendën që e merr nëse rezultati është pozitiv i asaj korporate dhe e dyta për kapital, për rritimin në kapital nëse rezultati financiar i ndërmarrjes është pozitiv. Kjo do të rezultoj në rritjen e kapitalit aksionar ndërmarrës dhe rrethimisht në rritjen e çmimit të aksioneve. Çka është buxheti? Buxheti është një plan i detajuar, i shprehur në terma sasijor, që specifikojnë se si kërkohen dhe për çka do të përdoren resurse. Buxheti shërben edhe për me kontrollu dhe me përmirësu performancën e ndërmarrës, performancën në vendimarrje. Nëse nuk kemi menaxhim financiar, nëse nuk i japim rëndësi asaj pjese, atëherë ka shumë gjasa që edhe dështojmë. Do thonë nuk është frymëzimi primar, mirë po është diçka e cila nëse nuk kemi shtrim, nëse nuk jemi të informuar në drejtim, atëherë mundemi edhe me dështu. Në këtë drejtim është shumë e rëndësishme me kuptu, do më thonë cilat jonë mundësit në treg, që është funksionon tregu, në momentin që merresh me ndërmarsi, do më thonë ti shërben një grup të njerëzve të ndryshëm, do më thonë janë klientët, janë furnitorët, është sektori financiar, dhe këtë duesh me i balansu, është ana e punëtorëve, është do më thonë një farë dinamike këtë tjetër prej, do më thonë nëse eventualisht këtë qenë punëtorë ma herët, e vrenë që të rritën obligimet. Në këtë drejtim, sa ma te për jeni të informum për sektorin financiar, sa ma te për dhe me thonë e keni në menajim këtë pjesë, në momentin që vjenë do një bank, që jeni të interesum dhe me thonë për rritjen e kapitalit ose për investimet të ndryshme, aq mundësit në treg ju shtohen. Bankat edhe sigurimet thojnë gjithmonë janë tri shtylla ose taksh, në fakt edhe posta ka qenë
tri shtylla të cilat e përmbajnë shtetin, po folin në anën financiare, monetare. Për dallim prej bankës, prezantimi më i rëndësishëm që ishte, ne edhe na si industri e sigurimeve ofrojmë produkte për biznese të reja, për tregun në territorin e Republikës së Kosovës. Si industri, përbëjmë nga 10 kompani të sigurimeve që monitorojnë në këtë industri të Kosovës, dhe kemi 2 kompani të sigurimit të jetës, që po ashtu edhe ato kompani janë të regjistrume në Kosovë. Si treg përbërës, do me thonë, në gjithë këtë industri, janë shitësit, agjentat dhe kompanit, që nasi industri, nasi kompani, i kemi disa produkte tona që i prezentojmë dhe i shesim të klientët tonë, ata e përbëjnë një farloj trego, një farloj pulli, një bazen të cilët dirdhën disa mjetët dhe na e dhonë një garancion që në rrasë se ndonë do një fatkesi, që thuhet fatkesia financiare, se gjithë ka ka të bëjnë me financa, me mjetët, atëre na jemi përgjes me regullë që t'i mbulojmë, t'i shdantojmë në fakt këto aksidente që ndodhen. Si mbas tregut ose si mbas legislacionit në Kosovë janë të ndara produktet TPL apo produktet e obliguara me ligjë që është polisa e njohur për juve si polis TPL të cilin e blejnë të gjithë personat që posedojnë një veturë. Ajo polis është third party liability edhe është e regullume të gjitha limitet, mbulimet, përjashtimet apo gjithë regullimi shkon përmes një kontratës të regullume me ligjë. Polisa TPL është një polisë cilën e blejnë personat për sigurimin e vetë veturës dhe mbulon territorin e Kosovës. Limitet i ka të përcaktume me ligjë, maksimumi i mbulimit është deri në 2 milion, shpeshe kemi këtë pytje a mundët një person të merë limitin e dëmshpërblimit deri në 2 milion, aty jënë të ndara limitet për person, për dame materiale, jo materiale dhe për agregat. Pjesë tjetër të sigurime që kisha me diskutu me juve është polisa TPL Plus, të cilët se cilë e dinin që është një polis e cila e mbulon teritorin jashtë Kosovës dhe është polis të cila kërkohet për mbulimin në teritorin e Serbisë, së fundi ka hy para sa viteve, që s'ka qenë pjesë e mbulesës, para tre... Dhe Maqedonisë. Dhe Maqedonisë, Serbi, Maqedonisë dhe Maqzi. Gjithë nasë, si ndërmarës këtë rast, jemi punojmë edhe mendojmë si biznese për profitin, edhe në këtë proces nuk mendojmë fare për një disin, apo për aspekte sociale, edhe nuk mendojmë se çfarë të ardhme jemi duke u lanë generatave që vinë mbas neve, edhe kjo është pse investitorët edhe ata që kanë fillu me kriju kornizën e ESG-së, ju bëjmë presion bankave, investitorve, agjensive, zhvillimore, kështu me radhë, për me i plotësu këto kërkesa. Dhe me thanë, edhe më tutje e shojmë edhe terminologjin, nuk është në favor, nëse mu i me thanë, më koncepti, në anglisht i thanë business as usual, apo me punu biznesin si për para, vetëm me mendu për profitin, po me mendu edhe qëpar ndikimi ka biznesi jonë, veprimtaria jonë në mjedisin që na rrethon, në komunitetin, edhe në aspekte sociale si ndikojmë.